Dakord. Zoti Bardh. Jo vetëm na përmendi, po i dha dhe epitet vetes, u bë shëmpal, po s'ka rëndësi. Unë e kuptoj që do donte të ishte shëmpal, po nuk bëhet dot, sa ko ka qënë dhe vion tjetë bashkëpunëtori më i ngushtë i Lali Inceneratorit, madje si kryetari këshillit bashkiak, është i përfshirë në atë çështje dhe na vjen keq, i nderuar koleg, po ne këto do ta them me zot lart, sepse nga ajo që ju keni firmosur, buxheti i shtetit paguan 430 milion euro për një incinerator që nuk ekziston. Sa i takon problemeve tona në parti, ne jemi të hapur, i bëjmë ata në publik. Ne nuk jemi Erjon Veliaj dhe Belinda Balluku që vriten dhe angati të paguajnë edhe vrasës me pagesë për të vrarë njëri tjetrin. Lutem, po zoti Bardhi, ju lutem, lutem se këto janë akuzat e rënda, jo, këto jo nuk janë retorik politike, ju lutem. Rënda, ju lutem. E para njerë sa e përmend Belindën bën se kur e mbron. E di shumë mirë se sa e don, prandaj të lutem, më lër të mbaroj fjalën time. Zoti Bardhi, ju nuk lexoni dot zemra, ju lutem tani, se lexoni dot sa e dua unë zonjën. Diça thua ti privatisht. Po ju lutem, mos diça thua ti. Akuza. Diça thua ti privatisht. Zoti Bardhi, ju lutem, jo akuzat. Më lër ta mbaroj. Vioni, vioni. Jo zemra unë nuk lexoj zonjas Propali, po diça thua ti edhe ajo privatisht për njëra tjetrën. Pra janë gati të paguajnë dhe vrasës me pagesë për të vrarë njëri tjetrin, po dalin duke pozuar se kur janë motër e vlla. Se ne nuk jemi as të shtirur, as mashtrus, as gënjeshtar. Prandaj, nderuar koleg, shiko këtë luftën që po han kokat, po han kokat me njëri tjetrin, do hani kokat me njëri tjetrin. Jo nga fondi, jo nga fondi, duke u ngrohur te zjarri poshtë tavolinës që ju keni ndezur për djegur njëri tjetrin, do ta shijojmë se dimrin e kemi përpara. Një pjesë prej jush do kenë mundësi ta shijojnë dhe ata në liri, një pjesë tjetër do ta ndjekin nga burgu. Ky nuk është fajon, i nderuar koleg, ky është faj i babzis që ju keni për të vjedhur çdo qindark të buxhetit të shqiptarëve. Zoti Sula.